Fshati Bell i komunës së Deçanit bart një histori të kaluara të ndritshme historike për vendin. Ky fshat i përshtatshëm për turizëm dhe shumë i bukur është i pabanuar për shkak të mungesës së infrastrukturës. E të premten filluan punimet për ndërtimin e rrugës në këtë fshat, ku sipas kryetarit të komunës së Deçanit, Bashkim Ramosaj, ky investim është i një rëndësie të veçantë sepse rrit zhvillimin turistik të kësaj zone. Po flasim për një lokalitet i cili ka destinimin edhe si lokalitet historik, që mbrëmë aktive në banimi ka trashëgimi kulturore arkeologike, mirë po që ka të bëjë edhe me trashëgimi natyrore. Si pas ti, ka ardhur koha që ky fshat të bëhet me infrastrukturë dhe të bëhet e mundshme banorve të këtij fshati që të kthehen dhe të investojnë në vendlindjen e tyre. Qëllimi është që të jetë destinacioni i parë, të bëhet ngjizja e parë turistike në komunën e Deçanit, ku edhe banorët e këtij fshati kanë premtuar që mbrëmë aktivitë do të fillojnë me ndërtimin e bujtinave të ndryshme që të jetë në funksion të zhvillimit dhe të ngjizjes së turizmit në këtë pjesë. Për ndërtimin e infrastrukturës në këtë fshat ka dhënë ndihmë Ministria e Zhvillimit Rajonal, me çrast të zëvendës ministrja Makbule Shkodra, tha se kanë zgjedhur komunën e Deçanit, e cila ka një zhvillim më të ultë ekonomik. Dua të them se ministria jon këtë e bëri po ashtu me qëllimin që komunës së Deçanit i hapen rrugët për zhvillimin e turizmit, të bjeshkëve të bukura që janë këtu, në mënyrë që të gjithë qytetarët e Kosovës të mujnë të shijojnë ato. Ndryshe, si pas e zëvendës ministres Shkodra, Ministria e Zhvillimit Rajonal ka investuar me 100.000 euro me participim të komunës së Deçanit, ndërsa punimet në fshatin Bell janë para parë që të kryen në vitin e ardhshëm dhe i gjithë investimi do të kushtojë gjysmë milioni euro.